Para se Europa të kishte kushtetuta, kode civile dhe gjykata moderne, shqiptarët jetonin sipas një ligji që nuk ishte shkruar në letër, por në ndërgjegje, dhe kjo është arsyeja pse ky popull nuk u thye kurrë. Kanuni i nderit, shumë më i vjetër se shumica e ligjeve europiane, rregullonte gjithçka. Jetën, familjen, mikpritjen, fjalën e dhënë dhe gjakun, dhe fjala e një shqiptari vlente më shumë se çdo firmë. Nëse dikush të futej mysafir në shtëpi, edhe armiku bëhej i shenjtë, sepse nderi ishte mbi gjithçka. Nëse e thyeje fjalën, humbisje emrin, jo vetëm respektin. Ndërkohë që Europa mesjetare diste njerëz pa gjyq dhe sundohej nga kaosi, në malet shqiptare ekzistonte një rend që mbante komunitetet gjallë për shekuj, pa shtet, pa ushtri, pa polici. Ky kod nuk kishte nevojë për libra, sepse trashëgohej brez pas brezi, me fjalë dhe me shembull, dhe kjo është arsyeja pse pushtuesit kurrë nuk e kuptuan si funksiononte ky popull. Sot disa e shohin kanunin vetëm si gjakmarrje, por harrojnë se në thelb ai ishte një sistem nderi, ku fjala, mikpritja dhe përgjegjësia ishin ligj. Prandaj, kur dikush thotë se shqiptarët nuk kishin qytetërim, kujtoje këtë. Para se Europa të kishte ligje, shqiptarët kishin nder, dhe ky është një ligj që nuk plaket kurrë. Follo për më shumë fakte shqiptare që nuk t'i kanë treguar.